Bashkimi Europian ka dhuruar paketën e katërt me pajisje mjekësore në vlerën e 650.000 eurove për përballimin e epidemisë të shkaktuar nga COVID-19. Ministria e Shëndetësisë Manastir Liu dhe ambasadori Bashkimit Europian në Shqipëri Soreka kanë vizituar spitalin e rikarantin COVID-4 pranë autostradës Tiranë-Durrës, ku kanë mbritur edhe pjesa e katërt e pajisjeve të reja. Mund të kemi aparatura jetëshpëtuese, por bluzat e bardha në vend nuk janë të pafund, me tha Manastir Liu, e për këtë po hartohet një strategji që të jemi të përgatitur me mjek dhe infermier rezerv, në rast se shtohet papritur fluksi pacientve në spitalet COVID. Ne kemi të gjithë të skenarët dhe përgatitjen e nevojshme për të përballuar situatë. Ka një dëvërtet që duhet ta pranojmë. Burimet, sidomos ato njerëzore, janë të fundme, nuk janë të pafundme. Mund të kesh para, mund të kesh buxhete, mund të kesh aparaturë, por nëse nuk ke burime njerëzore për t'i përdorur ato, mbetet gjithmonë një problem. Ndaj ne jemi duke punuar fort për rritjen e kapaciteteve të burimeve njerëzore, për krijimin e skuadrave rezervë, në mënyrë që t'i përgjigjemi çdo situatë. Ambasadori Soreka u shpreh se Bashkimi Evropian do të vijojë të qëndrojë në krah Shqipërisë dhe me donacione të tjera siç ka bërë që në fillim të epidemisë, teksa kërkoi që qytetarët të respektojnë rregullat e vendosura nga autoritetet. Këto pajisje do të shkojnë në spitale të dedikuara në ndihmë të stafit mjekësor. Do të kemi edhe dy donacione në javën e vijim, pasi lufta jonë ndaj COVID-19 nuk ka përfunduar. U bëi thirrje qytetarëve shqiptar të respektojnë rregullat e vendosura nga qeveria. Soreka tha se për televizor lirisht drejt Europës duhet që Shqipëria të arrijë në një nivel të caktuar siguria. Ka pasur disa shtete anëtare që kanë vuajtur rënd nga pasojat dramatike të COVID-19. Pas asaj periudhe dramatike, këto shtete anëtare po i lehtësojnë kufizimet, por po aplikojnë rregullat e qarta pasi po kalojnë këtë fazë të dytë të pandemisë. Është pikërisht aplikimi këtyre rregullave që do të ndihmojë Shqipërinë të arrijë atë nivel sigurie që kërkohet nga shtetet anëtare të BE-s. E duke arritur këtë nivel sigurie, atëherë do të bëhet e mundur liria e lëvizjes drejt Bashkimit Evropian. Angazhimi i përgjithshëm i Bashkimit Evropian për Shqipërinë në luftën kundër COVID është 4 milion euro për pajisje mjekësore të prokuruara përmes UNOPS-it dhe gati 50 milion euro për mbrojtje dhe mbështetje sociale si dhe rimëkombje ekonomike.